Rruga mysafir Pipa në lagjen Kongres i Permetit në Shkodër prej kohësh ishte lënë në arres. Punimi për rekonstruksionin e kësaj rruge u nisi në pranverën e vitit të shkuar, në prag të zgjedhjeve vendore të 14 majit, por që prej asaj kohe, punimet u ndërprerën. Në ditët me reshje, gjithë rruga mbushi me ujë, duke krijuar mjaft vështirësi për banorët për të lëvizur në këtë segment. Pas 9 muajve pritje, pak ditë më parë, Bashkia Shkodër ka ndërhyrë me fondet e veta për rekonstruksionin e rrugës. Një tjetër investim në qytetin e Shkodrës po shkon drejt përfundimit. Pak ditë më parë, Bashkia Shkodër me fondet e veta ka bërë të mundur rekonstruksionin e rrugës mysafir Pipa. Kjo rrugë nuk ishte njëri investime për shumë kohësh. Gjerasin falenderoj bashkinë që ndërmorë këtë iniciativë me na shtru këtë rrugicë, se nuk ka vu dorë në herën te. Përgjithsisht jena të kënaqur si me mënyrën e të bëmoni të punës, se uj i pishëm, ujnat e zeza, posetat janë bëtë reja, në iqimi në kanë thënë, këna me vu. Edhe jena frenu se dhe për rriti që atjetës se janë të regu shumë këshu bashkëpunu se me komunitetin të që da që kena pas, i kena shpreja dhe ne kanë marë për asysh. Ky investim pritë që t'i vinë në ndim banorëve të kësaj lagje, ndërsa Bashkia Shkodër po vjen punën për përmjësimin e infrastrukturës në rrugët e brendshme të qytetit.